Mimbroma, mimbroma, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News24, dërë të lishikues, kryetari i grupit parlamentar për Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, sot akuzoi Olsi Ramën, vëllain e kryeministrit Edi Rama, si pjesë organizatës kriminale të trafikut ndërkombëtar të drogës, të cilët në vitin 2014 besoi mbani mend prej një aksioni policor me iniciativën gjermane, me iniciativë të policisë gjermane, për atë që u quajtë më pas dosja e Zibrakës, dhe që nga jo kohë njihet pikërisht me këtë emër. Bardhi bëri thirrje SPAK-ut që të rihap hetimet për të verifikuar rolin e Olsi Ramës në dosjen e njohur, edhe njëherë po e them si dosja e Zibrakës. Bardhi ju referua dokumenteve të prokurorisë, së krimeve të rënda dhe të dhënave të sistemit TIMS për të thënë që aty rezulton se Olsi Rama ka lëvizur me të njëjtën ato mjet që kanë lëvizur pikërisht ata që janë dënuar më pas për dosjen e Zibrakës. Bardhi tha gjithashtu se denoncimi dhe faktet e paraqitura nga ai nuk janë aspekt politike, por janë pjesë e dosjeve hetimore. Por a janë të vërteta gjitha këto? Ne sigurisht do ndalemi në pikat kryesore të cilat denoncoi Gazmend Bardhi sot dhe cilat janë ato indicie si pas ti do mundohemi të kuptojmë këtu në studio. Nëse këto indicie përbëjnë prova apo jo, apo janë thjesht indicie që më pas mund të shërbejnë ose jo prokurorisë për të vazhduar më të hetimet si shka bërthirje Gazmend Bardhi. Kjo do jetë tema e parë në emision, më pas në do të flasim për bashkinë e Himarës, ku si që dini të dy kryetarët ai në detyrë dhe ai fitues nga zgjedhjet e fundit janë tashmë prapa hekurave. Do merremi me çështjen Himara. Prezantoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme, me mua është Luciano Boçi, nën kryetari i Partisë Demokratike, mirëmbrëma. Mirë se erdhët Aleksandër Çipa, opinionist, mirëmbrëma. Mirë se erdhët Sokol Bregu, gazetar kronike, mirëmbrëma. Mirë se erdhët Kryetana Lala, gazetare emisionin Shënjestër 24, mirëmbrëma. Faleminderit që rikthehesh. Faleminderit që rikthehesh Lala. Patos Lubonja, opinionist, mirëmbrëma në Skype. Mirëmbrëma, faleminderit Lubonja. Okej, e filloj me akuzën e Partisë Demokratike. Çfarë tha Gazmend Bardhi sot, cilat ishin akuzat kryesore dhe pikat kryesore ku ai shënjestroi Olsi Ramën si pjesë e këtij grupi kriminal që nga viti 2014. Kryetari i grupit parlamentar, njerëzi nën kryetari i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, doli sot në një konferencë të jashtëzakonshme për shtyp nga selia e Partisë Demokratike, ku publikoi disa dokumenta që sipas tij provojnë se Olsi Rama, vëllai i kryeministrit Edi Rama, ishte pjesë e grupit të kokainës së Zibrakës. Unë sot jam këtu për të cilë faktet që gjenden zyrtarisht në dosjen penale të Zibrakës, fakte dhe rrethana që nuk u hetuan asnjëherë të plota, megjithëse ekzistonte të paktën deri para disa vitesh një dosje hetimore paralele sekrete me dosjen e Zibrakës. Këto fakte dhe rrethana që gjenden në dosjen e hetuar keq nga Prokuria Shqiptare e kohës provojnë marrëdhënien e besimit mes krye trafikantit arrestuar të drogës së Zibrakës dhe vëllai të kryeministrit Olsi Rama. Vëllai i kryeministrit të Republikës Shqipërisë Edi Rama, sipas provave të sistemit TIMS, është eksaktësisht përdoruesi i automjetit me targa AA653DM. Sipas Bardhit, filli lidhës mes Ramës dhe antarëve të tjerë të grupit ishte makina me targa AA653DM e përdorur prej tyre dhe regjistruar në sistemin TIMS në hyrjet dhe daljet nga vendi. Dokumentet e TIMS të vëna në dispozicion nga Bardhi tregojnë se Olsi Rama ka hyrë në territorin e Shqipërisë 3 herë me këtë makinë më 8 qershor 2014, 13 korrik 2014 dhe 8 gusht 2014, respektivisht nga pikat kufitare të Kapshticës, Qafthanës dhe Qafbotës. E njëjta makinë është përdorur disa herë nga Gentian Gjona, Jermal Hoxha dhe Genci Xhixha. TIMS provon gjithashtu se nga 18 ultime me hyrje dalje jashtë vendit të automjetit me targ AA653DM, në 7 raste automjeti është përdorur prej Olsi Ramës dhe herë të tjera nga treshja e narko-organizatës Genci Xhixha, Jermal Hoxha dhe Gentian Gjonaj.
Bardhi i bëri thirrje kreut të SPAK Altin Dumanit që të rihap dosjen e Xhibrakës dhe paralajmëroi se do të depozitojë pranë SPAK edhe provat që disponon. Hetimi për grupin e përfshirë në laboratorin e prodhimit të kokainës në Xhibrak nisi në dhjetor 2014 pas informacioneve të mbërritura në Shqipëri nga autoritetet gjermane. Në janar 2015, Prokuroria e Krimeve të Rënda vuri në akuzë 9 persona për trafikim të lëndëve narkotike dhe krijim të grupit të strukturuar kriminal. Prokuroria e Krimeve të Rënda akuzoi Genci Gjigjën si drejtues të grupit kriminal të përfshirë në laboratorin e kokainës, por ai nuk u arrestua asnjëherë nga policia. Antarët e grupit u dënuan me 104 vjet burg nga gjykata e krimeve të rënda, por dënimet u lehtësuan në apel dhe disa prej tyre, si në rastin e Ermal Hoxhës, dolën më herët nga burgu për sjellje të mirë. Shohim shkurtimisht në 4-5 pika çfarë thot Gazmend Bardhi duke ju referuar dokumentave të prokurorisë e më pas do të filloj me zonin Lala. Pra, në dosjen e prokurorisë për grupin e kokainës laboratorit Xhibrakës thuhet se prokuroria ka ndarë procedimin për bashkëpunëtorët e paidentifikuar me numër 3351 për të cilin ka vlerësuar se ka nevojë për hetime të tjera për identifikimin e bashkëpunëtorëve të tjerë për të cilët hetimet vazhdojnë. Pra, prokuroria pranon se grupi kriminal ka patur bashkëpunëtor të paidentifikuar. Po shohim në Wall, faqen e dosjes ku thuhet, në orën 15:50 u fut në sheshin e pallateve mjeti Furistrat me targa AA653DM me drejtues personin e moshës 45 vjeç me flokë të shkurtra. Pra policia dhe prokuroria nuk e kanë identifikuar një bashkëpunëtor të grupit kriminal, por përshkruhet vetëm si person i tillë, 45 me flokë të shkurtra. Shikojmë një pjesë tjetër, një faqe tjetër të dosjes. Shohim të dhëna që tregojnë se makina me targa AA653DM është përdorur nga Olci Rama dhe antarët e grupit kriminal të kokainës së Xhibrakës. Jeni duke parë të dhënat e Timsit. Të dhëna e Timsit për përdorimin e makinës me targa AA653DM nga Olci Rama. Olci Rama ka hyrë në territorin e Shqipërisë 3 herë me këtë makinë. 8 qershor 2014, 13 korrik 2014 dhe 8 gusht 2014, respektivisht nga pikat kufitare të kafshisës, qafthanës dhe qafbotës. Të gjitha këto janë renditur sot në konferencën për shtym të Gazmend Bardhit. Çfarë thot Bardhi tjetër? Të dhënat e Timsit për përdorimin e makinës me targa AA653DM nga Genci Xhixha i dënuar dhe në kërkim për laboratorin e drogës në Xhibrak gjendë gjithashtu në dosje. Genci Xhixha, sipas Tims, ka dalë me makinën me targa AA653DM nga Kakavia në datën 4/11/2014 dhe ka hyrë në 6/11/2014. Po kështu, do shikojmë një faqe tjetër. Të dhënat e Timsit për përdorimin nga Ermal Hoxha i dënuar për laboratorin e drogës në Xhibrak, ta shohim. Ermal Hoxha, sipas Tims, ka dalë me makinën me targa AA653DM nga Kakavia në datën 4/11/2014 dhe ka hyrë në 6/11/2014. Këto kanë qenë pikat kryesore me të cilat Gazmend Bardhi, disa nga pikat kryesore, ka patur dhe disa tjera të cilat do kemi mundësi më pas të diskutojmë, kam mbështetur pikërisht akuzën apo dyshimin e vet, edhe vet Bardhi tha që këto nuk janë prova, por janë indicie, për të drejtuar disa pyetje kryeministit për cilat ai duhet t'ia përgjigje. Lala, çfarë mendoni për akuzën e bërë sot nga Gazmend Bardhi? Janë të dhënat e reja mjaftueshme për ta lidhur vllajën e kryeministrit me dosjen e Xhibrakës? Indicie të rëndësishme, them unë. Ne dim tashmë dhe është publike që dosja Xhibraka nuk është hetuar si duhet dhe këtë do ta provoj News 24/2017 e ka publikuar një vendim ekskluzivisht të gjykatës apelit për krimet rënda, që dilte për herë të parë në fakt edhe që kritikonte punën e policisë. E vetmja pyetje dhe që natyrshëm vjen në është përse ky denoncim në këto momente. Që gjë që do duhet na sqarojë zoti Bardhi se përse vendos ti publikoj këto dokumenta pikërisht në këtë kohë, sepse zoti Bardhi dhe eksponentë të tjerë të opozitës kanë vite që flasin për dyshime të mundshme të implikimit të Olci Ramës ose lidhje të tij me bosët e Xhibrakës. Tani që dosja Xhibraka nuk është hetuar edhe që në atë kohë është dekonspiruar operacioni, provohet lehtësisht. Unë do t'ju citoj vetëm një pasazh të vendimit të gjykatës të apelit për krimet e rënda. Është një vendim i datës 15/9/2017, është zbardhur më pas dhe ne kemi publikuar diku në fillim të vitit 2018 këtë vendim, që në atë kohë shkaktoi një tronditje shumë të fortë sepse policia e shtetit gjithmonë kishte mohuar që ky operacion mund të ishte dekonspiruar. Trupa gjykuese ndër të tjera thotë
Nisu nga provat e marra gjatë këtij hetimi, nisu nga fakti se organet tona të ndjekjes penale dhe të policisë kishin marrë nga organet kompetente të shtetit gjerman informacion mbi aktivitetin e njërit nga të pandehurit për trafikim të lëndës narkotike me përmbajtje kokaine në kushte komode kur gjithë pandehurit e këtij procesi dhe të tjerë të paidentifikuar ishin në përgjim me vëzhgim, shpremendimin se ndërhyrja e policisë në datë 14 janar 2015 ora 15:10 minuta në Xhibrak ka qenë nxituar e jo efektive. Pasi në laborator nuk u gjetën proces verbal materialet me të cilat bëhej ky përpunim dhe as produkti i gatshëm, por vetëm gjurmë të tyre në rroba dhe enë, siç është përshkruar në proces verbalet për kace. Nisur nga fakti se njëkohësisht në Xhibrak enët me lëngje po derdheshin për zhdukje provash, thekson gjukata, ndërsa i pandehuri Sajmir Batku, që është shpallur më pas fajtor për lëndën narkotike, sapo mori telefonatën, çka konfirmon katërsipirisht sipas gjykatës që operacioni është dekonspiruar, devijoi lëvizjen me automjet dhe këto arsye, thot gjykata, krijojnë ndyshimin e arsyeshëm që aksioni policor të jetë zbuluar ose ndërhyrja policore të ketë qenë e parakoshme, sepse sipas gjykatës do duhej që policia ta ndiqte Sajmir Batkun, i cili kishte në atë kohë gati 20 kg e konfirmuar kokainë, për ta parë se ku do ta dërgonte, kush do të ishte personi që e priste dhe për të identifikuar bashkëpunëtorët. Mjafton vetëm ky pasazh në 10 dokumenta që un kam shqyrtuar dhe News 24 ka shqyrtuar për të kuptuar pare qartë që kjo çështje nuk është hetuar si duhet dhe që ka patur problematika. Ajo çfarë thotë zoti Bardhi që në vitin 2016 është veçuar çështja penale, pra në momentin që u dënuan Genci Gjigja, Sajmir Batku e të tjerë me radhë, përfshirë edhe dy kolumbianët. Për herë të parë ndodhte në fakt që dy kolumbian kapeshin brenda një laboratori, ishte folur shumë për trafikun e drogës, kishin patur kolumbian më herët të arrestuar për të marrë para apo për të qëndruar si garant të sasive të mëdha të kokainës, por në asnjë rast nuk kishin patur dy kolumbian që kapen brenda një laboratori i një përmase të tillë, që sipas ekspertëve të kohës, edhe pse nuk u bë kur publike përmes një akti ekspertimi, mendohej nga sasia e lëngjeve derdhura nga enët që u gjetën aty, pra ishin enët posaçme për të bërë ndarjen e kokainës nga lënda që kishte ardhur, sepse kishte ardhur në forma të ndryshme, për llogaritë një sasi prej afro 415 kg kokainë. Tani unë nuk mund të marr përsipër, sepse në mënyrë të pavarur nuk kam arritur të konfirmoj ato çfarë zoti Bardhi konfirmon në lidhje me Timsin, por po ju sjell një rast analog. Sajmir Tahiri, ish ministër i Brendshëm i Republikës së Shqipërisë, u vu në hetim penal vetëm nga disa indicie që automjeti i tij i famshëm Audi 003GB ishte përdorur nga disa persona të cilët u shpallën më pas fajtor për çështje të trafikut të drogës. Në këndvështrimin tim, mjafton vetëm ky fakt, që prokuroria e posaçme të rihap të dosje penale e cila ka fjetur, sepse nga 2016 deri në 2024 media dhe opinioni publik nuk ka marrë asnjë përgjigje as nga krimet e rënda dhe as nga prokuroria e posaçme se çfarë është bërë me këtë dosje penale. Kush janë bashkëpunëtorët? Nëse nuk është arritur identifikimi ku ka mbetur kjo dosje, duhet kemi parasysh që prokurori që ka patur këtë dosje është graduar, nëse mund ta them kështu, sot është prokurori i përgjithshëm i Republikës së Shqipërisë, pra në një farë mënyrë nga një prokuror të krimeve të rënda. Pra Orsiçela. Orsiçela, po, ka qenë prokurori i çështjes bashkë me Edvin Kondilin që ishte kandidat për në SPAK. Pra këtu nuk e kemi marrë përgjigjen. Për mua nuk dua të hyj është ose jo i lidhur Orsi Rama, sepse këtë duhet ta thotë drejtësia, por ajo çfarë dua të them është që janë indicie të mjaftueshme, dhe mendoj indicie të cilat duhet i shërbejnë prokurorisë për ta rihapur këtë çështje. Sepse në momentin që një automjet përdoret një herë nga vllai i kryeministrit dhe një herë tjetër nga një trafikant, këtu lë të dyshosh një mendje e kthjellë dhe normale për te i propagandës politike, të lë të kuptosh që po, këtu ka një indicie që duhet hetohet. E cila, e dyta? Një minutë, ndalojmë tu. Cila është indicia? Vërteton miqësinë, si tha edhe vetë Bardhi në konferencën për shtyp. Por a është një provë që të çon apo ka prova, ekzistojnë prova të tjera? Tani po bëj një pyetje eni se ne të dyja jemi gazetare prej vitesh. Mendoni ju që një policë në Republikën e Shqipërisë do ka guximin dhe kurajon për të ngritur atë tabelën dhe për të ndaluar makinën e vllajt kryeministrit? Dakor, po a e bën? Ja, po ju them disa raste. Sajmir Tahiri shkoi prapa hekurave për Audin 003GB. 1. Nëse e mbani mend, Bardhok Planaj u fshen në makinën e një ish deputeti të Kuvendit të Shqipërisë, ka raport, zoti Froku e mbajti në automjetin e tij e shpëtoi. Unë nuk mund të them dhe nuk jam në gjendje sot ta them nëse Olsi Rama ka mbajtur në automjetin e tij persona me rekorde kriminale. Këtë duhet ta sqaroj prokuroria, por them
që sot minimalisht kryeministri ka një përgjegjësi morale dhe nëse provohet lidhja e vllajit të tij me njerëz të narkotrafikut, ka më pas përgjegjësi edhe politike dhe vllai përgjegjësi ligjore. Por kjo historia që ne duhet të mbyllim gojë dhe të themi dëgjose në fund fare makinën e kanë përdorur, jo, nuk mund të përdoret makina e vllajit të kryeministrit apo e regjistruar në emër të një narkotrafikanti për të hyrë dhe për të dalë nga territori i Republikës së Shqipërisë. Të thashë, vetmja pikpyetje që kam në raport me zotin Bardhi është përse zoti Bardhi u kujtua ta denonconte në këto momente. Këtë duhet na thot ai dhe unë nuk marr përsipër të bëj avokatin e djallit dhe të hamendsoj siç të tjerë mund ta bëjnë. Por ama nuk pranoj si gazetare një çështje të cilën unë e kam ndjekur. Dëgjoni, Sajmir Batku vinte në sallën e gjyqit i veshur me kostume minimalisht 2000 euro dhe lart. Vinte në sallën e gjyqit me ora shumë të shtreta, çka tregonte për një nivel të lartë të organizimit. U amnistua Sajmir Batku dhe gjithë të tjerët. Genci Gjigja nuk u arrestua asnjëherë. Operacioni u shkatrua që në gjenezën e vet. Pranvera e Belink nuk u arrestua asnjëherë. Gjermanët që në atë kohë ndërprehen automatikisht ndërprehen të gjitha komunikimet me prokurorin shqiptare, sepse prokuroria po dekonspiron të gjitha aksionet dhe informacionet. Shkojmë në një pikë tjetër dhe unë tu do të mbyll të pjesë të parë, që duhet hetohet ka dhe disa aspekte tjera. Unë kam drejtuar në dy emisioni në Shënjestër rastin Amant Josifit, i cili më rezulton me lidhje të forta me vllajën e kryeministrit. Amant Josifi është sot njeriu më i kërkuar nga autoritetet spanjolle. Të mashtruar mira qytetar spanjol, mira qytetar gjerman, francez dhe zviceran. Dhe autoritetet spanjolle janë duke bërë një betejë tashmë me Dubajin për ta ekstraduar. Ndërkohë që prokuroria shqiptare asot nuk e ka sqaruar rastin e Ulci Ramës. Unë po ashtu kam dyshime të arsyeshme që vllai kryeministrit shoqërohet me eksponentë të krimit organizuar. Kështu që në të gjitha këto që unë po them, shoqërohet, por se duhet t'i shtrojnë të gjitha, shoqërohet, kjo nuk përbën provë të pakundërshtueshme që ai është pjesë e një trafiku apo një organizate. Por përbën indicie për ta hetuar. Unë nuk thash që zoti Ulci Rama është fajtor. Jo, unë po jam shumë i qartë në qëndrimin tim. Nuk jam askush, asnjë qytetar shqiptar të ngre gishtin akuzë dhe thot ai është një narkotrafikant apo është i përfshirë. Ama, na mjaftojnë këto fakte. Më mjafton fakti që dosja ka fjetur në prokurorinë për krimet e rënda. Vite me radhë, as sot nuk ka një përgjigje për të patur një hetim. Nëse do të vijojmë tani se, dëgjo, në fund fare ai ka udhëtuar me këtë makinën edhe, jo, nuk mund të kaloj kjo histori kështu, sepse duke i relativizuar problemet, në fakt na janë kthyer edhe bumerang. Se trafiku në kohën e Sajmir Tahirit u bë me makinën që kishte në pronësi ministri, se Bardhok Planaj që u vra më pas, dhe mbase mund mos ishte vrarë, po të mos fshihe në makinën e deputetit, u fshen makinën e deputetit dhe i shfëtoj aksionit policisë. Dhe unë sot nuk kam përgjigje nga prokuroria se si Genci Gjigja, një ndër narkotrafikantët më të rëndësishëm në historinë 30 ca vjeçare të Shqipërisë, nuk u arrestua nga policia shqiptare. Mjaft ky dokumentit më thotë që këta njerëzit e dekonspiruan operacionin. Pati hetim se kush e dekonspiroi, kush ishte ai punonjës i policisë apo zyrtari i policisë apo njeriu politik që e dekonspiroi. Pastaj ka dhe një gjë tjetër, ka një raport aty që thotë zoti Bardhi. Autenticitetin e mban përsipër ai, që thotë është një person 45 vjeçar e tjera me radhë. Më fal, ju mendoni që ka dhe një çështje veçantë sot ai 335 fraksion 1. Patjetër, se ajo është e konfirmuar, nuk ka asgjë aty. Tani më falni, ju mendoni që ka oficer në Republikën e Shqipërisë që nuk e njeh Ulci Ramën? Pra, këta oficerët e policisë nuk kanë parë asnjëherë televizor? Pra, këta njerëzit nuk e kanë idenë fare se kush është vllai i kryeministrit? Të gjitha këto më bëjnë të dyshoj që kjo çështje është e pahetuar dhe që do duhet të ketë një hetim të thelluar. Ju thoni e pahetuar apo indikuar hetimi? Pra, e pahetuar për pavësi, indikuar hetimi? Unë mendoj, mund të jenë të gjitha bashkë, por në rastin konkret mendoj që politika në atë kohë ka bërë gjitha përpjekjet që jo vetëm kjo histori, por edhe shumë të tjera, të devijohen ashtu si që ka interesuar. Dhe kjo histori nuk është vetëm në këtë rast, por edhe në shumë operacione tjera, ju sjell rast se sa të doni, ne kemi qenë këtu me 10 herë, se si për interesa politik, se si për interesa të segmenteve të caktuara të inkriminuara të policisë së shtetit, operacionet janë dekonspiruar e tjera me radhë. Kështu që po mjaftoj me fjalën që këto indicie do duhet të hetohen dhe të kalohen për të na bërë të qartë cili është roli i Ulci Ramës në këtë histori. Unë nuk mund të ngrej gishtin e akuzës, ama mund t'i kërkoj prokurorisë shqiptare
me të gjithë të drejtën ligjore që ta hetoj këtë histori pa u nxituar dhe pa thënë janë apo janë vërteta. Nëse nuk janë vërteta dhe Gazmend Bardhi ka përdorur dokumenta të rreme, të marr përgjegjësi Gazmend Bardhin. Është shumë e thjeshtë historia. Patjetër, sepse nuk mund të kalohen pa kaluar në filtrin e prokurorëve të posaçëm, të cilët sot kanë mundësinë dhe kanë besimin e autoriteteve gjermane që t'u asirin edhe njëherë atë dosjen, të shikojnë kush është ky njeriu, çfarë kanë bërë shërbimet në këtë vend, se kanë bërë dhe shërbime ca punë, kanë edhe ca video, edhe ca audio. Ti nxjerrin pra këto gjitha dhe ta sqarojnë pozicionin. Atëherë, e reja, kemi një reagim të Olci Ramës, jam duke lexuar në media. Përkatësisht Gazeta Tema, po lexoj tani, besoj do ta kenë edhe të gjitha tjerat. Olci Rama ka reaguar pas akuzave të Gazmend Bardhit se ka qenë i përfshirë në trafikun e drogës. Se duke qenë se është një element i minutave të fundit, do më duhet ta lexoj, po lexoj edhe unë ashtu si ju për herë të parë. Nuk jam as i shokuar, as hiq i habitur nga kjo rinxjerrje e një akuze të përsëritur vite më parë për një njeriu që nuk ka lënë pjesë familjes time pa prekur, pa burrërisht. Futja e njerëzve familjes tonë, nga babai ndar nga jeta para se sa e ditë martë të tyren, tek i biri, kur ishte vetëm 10 vjeç, në çorbën e thashë themeve dhe akuzave nga më monstruozat që kundështarët e tim vëllai i sajojnë se zdinë se si të mundin ato me votë, është një mizerabilitet njerëzor që, që ne fatkeqësisht e kemi pranuar si një realitet, por të cilin duhet me domosdoshmë ta ndryshojmë sa nuk është shumë vonë. Deri më sot nuk kisha marrë asnjëherë mundimin të përgjigjesha akuzave drejt meje ndërgjeshëm se këto ishin dhe janë pjesë e baltës politike ndaj tim vllaj e jo ndaj meje. Kush më njeh e di sa i pastër jam dhe sa kjo balt nuk më përket. Ndaj dhe nuk kam dashur ta hedh prapa. Të njohësh njerëz e madje edhe të udhëtosh me ta në ndonjë rast apo në shumë raste, nuk është as diçka për cilën duhet i marrësh leje apo t'i japësh llogari kujt, as diçka që të bën fajtor për çfarë do lloj faji dikush prej tyre mund të kryejë në jetën e tij personale. As nuk e mohoj dhe as kam asnjë arsye ta fshej që un kam njohur në distancë një nga personat në fjalë. Po as pak atë për të cilin me aq zelle dëshirë më akuzon ky kanakari aty sharlatanin famkeq që na ka sulmuar me qindra herë familjen, ndërsa bën tani prokurorin politik për një çështje të hetuar dhe të gjykuar ku un s'kam kurfar lidhje. Megjithatë, nuk është as puna ime, as natyra ime të jape të marr me burra që si thot populli, s'kan çepin gomarit e i bien samarit. Unë kur nuk kam patur punë me këtë shtet që kur ika në vitin e mbrapsh 1997 në kushtet e kërcënimit të jetës dhe pasi jam kthyer në të vend ku drejtoi klubin e futbollit Partizani. Jam krenar për tim vllaj, votoj me kënaqësi si pjesë e shumicës së shqiptarëve për kaq vite dhe ja bëj halal pjesën time të baltës familjare për shkak të detyrës së tij. Por as jam përfshirë ndonjëherë me politik apo me hallet e punës së tij dhe as i kam shkuar ndonjëherë në zyrë apo kam kërkuar ndonjëherë prej tij apo ministrave të tij ndonjë favor. Për shembull, më vjen keq që prej vitesh klubi Partizani kërkon pas sukses nga Ministria e Mbrojtjes kthimin e disa barakave të shkatëruara të ushtrisë në teren sportiv për t'ia bashkangjitur kompleksit sportiv që presidenti i klubit e ka investuar vetë dhe asgjë nuk lëviz. Në vitin 2025 Shqipëria do të mirëpresë Europianin e trimëve U17 dhe stadiumi Partizanit është përzgjedhur si një nga stadiumet e këtij kompeticioni që vjen për herë të parë në Ballkan. Uroj që qeveria të japë në fund, Partizanit ato baraka që kalven mbi tokë pas një ushtar rrotull tyre që klubi ynë të krijoj një hapësirë të re të gjelbër për shumë djem e vajza që luajnë futbol. Paragrafi fundit, ndërsa përse i takon lidhjeve të mija me drogën, ato janë po aq të vërteta se lidhja me të vërteten e këtit paburit që më akuzon. Kështu që dhe kaq sa i kushtova atij teatri kukullash, e shpenzova vetëm në emër të dinjitetit të rolit tim si drejtuesi një klubi futbolli ku racizmi dhe droga konsiderohen armiq të njerëzit dhe të shoqërisë. Një fjalë jeni? Okej. Okay. Sa po konfirmoj një nga dyshimet e ngritura që një dhe ka udhëtuar me njërin nga personat e përfshirë në trafik. Mjaft kaq që prokuroria të ketë një hetim lidhje me këtë çështje, sepse dy ndicje përbëjnë një gjysëm prove edhe mendoj që këtu duhet nisë hetimi pikërisht nga kjo deklarat për shpjeguar zoti Rama arsyet se përse ka udhëtuar, në cilat rrethana është njohur dhe ta sqarojë vërtetën e tij pa drejtësi, se në fund fare mund të jetë vërtet ashtu siç thot i pa implikuar dhe ka gjithë drejtën e tij që ta pastrojë figurën, se në momentin që je vllai kryeministrit mban edhe ca kosto dhe nëse vërtet është i pastër burrum si i themi ne, të shkoj për para drejtësisë dhe ta sqarojë, shumë e thjeshtë. Atëre, por lexoj edhe një herë dy paragrafe që duket se kanë lidhje drejt për drejt me faktin, pra me atë që e ka akuzuar sot Gazmend Bardhi.
Orsi Rama thot, të njohësh njerëz dhe madje edhe të udhëtosh me ta në ndonjë rast apo në shumë raste nuk është as diçka për cilën duhet i marrësh leje apo të japësh llogarikujt, as diçka që të bën fajtor për çfarëdo lloj faji dikush prej tyre mund të kryej në jetën e tij personale. Dhe vazhdon. As nuk e mohoj dhe as kam asnjë arsye ta fshej që un kam njohur në distancë një nga personat në fjalë, por as pak atë për cilin me aq zellë dëshirë më akuzon. Ky kanakari aty sharlatan i famkej që na ka sulmuar me qindra herë familje ndërsa bën tani prokurorin politik për një çështje të hetuar e të gjykuar ku un s'kam kur far lidhje. Kto janë dy pasazhet kryesore ku ai me sa duket përgjigjet drejt për drejt për akuzat në fjalë. Lubonja e më pas do të gjojë dhe kolegun Bregu. Lubonja, në këto element parë, pra çfarë përshkruam unë dhe Klodi, unë duke risjell çfarë tha Bardhi, Klodi dhe mbi investigimet e veta, dhe tani përgjigja e Olsi Ramës. Ke një reagim, si e shikon? Reagimi im, po futemi këtu të shqit bëjmë hetusin, që duhet ta bëjmë hetusit, ose ne dhe do të arsyetojmë më shumë, unë do të doja të arsyetojmë më shumë në përgjithsi, unë s'kam asnjë dyshim që ky është një shtet i trafikantëve dhe i drogës dhe lidhjet e politikës me ata pa dyshim janë të tukshme, botë që kosh lehet e ndërtimit e kam thënë njëmi herë, po kthehem te kjo që thatë ju. Ka një problem në gjithë të personi i pa identifikuar, cili është, do më thënë, në qofë se është ka që thjeshtë, si shtot Zoti Rama që ky ka pasur miqësi me këta. S'ka problem, mund të thuaj aty që ka qenë dhe filani dhe por ky është jashtë loje, s'ka të lidhje me këta. Pra, këtu ka një problem me policinë dhe me prokurorinë që është hequr emri njeriu të pa identifikuar. E para është si tha Klodi, është absurde të mendosh që s'mund të identifiko ka një person, i dikan dhe moshën eksaktësisht. I eksaktësisht ja përcaktosh moshën dikujt duket shumë e vështirë. Këta ja kanë përcaktuar eksaktësisht që duket, por nuk e din se cili është. Unë nuk di se çmjete ka policia, po policia edhe fotografon me sa di unë, apo jo. Kështu që mua më duket se kjo është një provëqar dhe me qënë se s'kundështohet dot, Zoti Rama thot që kam qenë unë me të, po unë s'kam lidhje me të. Okej, por ama, kjo duhet ishte bërë e qartë, duhet ishte thënë. Pse nuk është thënë? Dhe pastaj, nuk është vetëm kjo çështja që e ngatërron punën. E ngatërron punën fakti që operacioni është dekonspiruar. Ndërkohë që ishin gjermanët, si më thënë, ata që kishin njoftuar, dhe sigurisht ta merë mendja që ndaj një njoftimi gjerman, duhet të kenë qenë shumë më të kujdesshëm këta dhe prapë kanë dekonspiruar. Nuk mund të rrish pa bërë lidhjen që ky dekonspirim është bërë sepse këtu ka një njeri pak të rëndësishëm që implikohet për ta hequr në lista ose për të mos e hetuar. Apo jo, të gjitha këto pra të çojnë tek një hetim i mangët që nuk është i pari as i fundi në Shqipëri, por që në këtë rast ka dalë. Ashtu si kurse ky gradimi i këtyre prokurorve, edhe ky është për të hetuar. Si gradohen disa prokurorë që kanë bërë një hetim kaq të pakët, kaq të mangët, ngrihen të bëhet krye prokuror njëri, tjetri është i spakut dhe shta bënin kryes spakist atë kondilin, apo jo, me sa di unë. Të gjitha këto të çojnë tek disa lidhje mendimesh që këtu kemi të bëjmë me një prokurori që është në shërbim, që është e lidhur, që është hapur, çështja është hapur vetëm për shkak gjermanëve, s'mund ta mbyllin, sigurisht dhe për shkak të një pjese, segmentesh, policie, prokurorie që nuk kanë pasur, si më thënë, djeni ndoshta, si nuk di të them me holësi, dhe që e kanë bërë punën me sinceritet, por ama është dekonspiruar.
që këtu është një përgjegjësi e madhe. Lejo më këto lidhje. Kështu që unë megjithatë mendoj që kjo nuk është një gjë e veçantë, kjo është ky rregulli në Shqipëri, bashkëpunimi me këta është rregulli. Nëse Spaku e kam thënë herë tjera, Spaku do të donte të hetonte krimin në Shqipëri, krimin e organizuar, grupet kriminale e tjera tjera, s'ka nevojë i ka sheshit, i ka në për ato kullat. Me radhë. Kështu që këtu ne bëjmë debat. Luboja Olti Rama thot, po s'ka në gjë të keqe, tu thosh me sa njerëz, pse çfarë gabimesh bëjnë ata diku në jetën e tyre, punën e tyre. Okej, po unë nuk thash këtë. Okej, okej. Jo, dakor, po ju pyesun, po ju pyesun. Po. Pra, një koment për ato që me mënyrën se si u mbrojt. Pra, ky ishte thelbi me pak fjalë për çështën kryesore. Po mua nuk më duket mbrojtje e tij. Pse s'më duket? Sepse nëse unë jam pronari ose supozoj që kam qenë vetë, jam pronari ose që kam udhëtuar si thuaj aty 7 herë me këtë makinë, me të cilën kanë udhëtuar edhe këta. Do të thuash diçka më shumë. Kam udhëtuar 7 herë, po nuk kam lidhje me këta, po kjo makinë ishte e dikujt, të cilën e njifte dhe ai dhe ky. Do jap, do shkosh ti thua këto gjëra dhe hetuesi ku kërkon hetuesia nëse. Apo jo? Po. Është lidhja. Apo jo? Kjo lidhje me makinën, është e imja, s'është e imja, kush ishte pronari i kësaj makine, nëse ishte asnjëri, do hetohet. Pra, ndërsa kështu, e tyta, kam njohur njërin, po jo atë, që thot ky. Kam njohur filanin, emër, mbi emër. Dhe jo atë tjetrit, të që dhe ne s'dim se kush nuk ka njohur atë personin që thuhet që s'është arrestuar dhe që ka ikur, ka shpëtuar, që ishte kryetari grupit, se për atë akuzohet, s'ka njohur atë, apo më poja, kam njohur filanin i cili ka pas lidhje me këtë, po unë kam qenë, domthonë disa detaje duhet të bëjmë. Më konkret, po thoni. Për t'i përjashtuar gjitha këto që thash unë. Po këto duhet t'i bënte hetuesia dhe këto hetuesia duke qenë në shërbim nuk i ka bërë dhe kaq është historia për mua. Okej. Okay. Prokuroria, po. Bregu. Në fund të vitit 2013, një detektiv gjerman u informua nga informatorët e tij se kishte ndryshuar diçka në tregun e drogës në zonën ku operonte. Droga kishte një çmim të ulët. Çfarë do të bënte që mund të kishte përplasje midis ata që operonin në zonë me drogën dhe ishte një shqetësim i madh. Në këtë moment ai merr informacion se cili ishte personi që po e kryente dhe kishte ulur ndjeshëm çmimin e drogës nga 50.000 euro që atje ishte me kilogrami, kishte ulur direkt në 30 dhe 32. Personi i cili e ofronte këtë ishte pikërisht ai që tha Klodi, që hynte me Armani në procesin gjyqësor. Kjo është nisja e procesit Xhibraka. Askur nuk është marrë vesh se sa është prodhuar atje, sepse gjatë kohës hetimi nisi më pas se ishte verifikuar që në Gjermani po shiti një drogë e cila vinde nga Shqipëria me çmim të lirë. Dhe kjo është zarafilla, është në dosjen e gjermanëve dhe kjo është arsyeja pse u hap dosja kërkesa për të hetuar Xhibrakun. Më pas dolën dhe kolumbianët, doli që ishte një histori dhe një trafik që Shqipëria nuk e kishte parë ndonjëherë. Pra nëse do ta lidhim Xhibrakun me një mënyrë është fillesa e krimit të organizuar në trafikun ndërkombëtar të drogës. Se ne sot mund të flasim për tonelata drogë, por në 2014 nuk ishte tonelata drogë. Dhe tregtarët shqiptarë të drogës ishin ende me 10 kg apo me 50 kg. Okej, Bregu, po fokusohemi, po, se ne dalim tek pika. Ka një hetim i cili ishte shumë problematik në mënyrën se si procedoi prokuroria edhe në bashkëpunimin me gjermanët dhe edhe në përgjimet të cilat kanë nxjerrë më vonë dhe u bën transparente edhe në procesin gjyqësor, dy prej atyre që u futën në burg e kanë edhe në përgjim që thonë jemi në përgjim duket. Dhe po e kuptonin fare qartë që ishin në përgjim, është në transkriptet që prokuroria ka nxjerrë edhe në procesin gjyqësor. Pra e dinin dhe kishin informacion. Bashkëpunëtori pa identifikuar. Vim te thelbi çështjes. Në rastin konkret, kjo çështje është e pezulluar. Kjo është e pezulluar. Pra, që prokuroria nuk ka asnjë lloj problematike për ta rihapur. Mënyra se si rihapet, hapet nga SPAK kërkesa e Zotit Bardhi,
a do të merret parasysh nga SPAK, kjo pasaj është një çështje që i përket drejtësisë. Ama zoti Bardhi, nëse dyshonte në veprimtarinë e prokurorëve të çështjes, një prej cilëve është krye prokurori i sotëm dhe tjetri është antar i SPAK-ut, ka procese të rëndësishme, mund kishte një kallëzim penal ndaj prokurorëve për shpërdorim detyre, që nëse ai do ta dyshonte dhe kjo do ta riniste edhe një herë çështjen. Mirë, por zoti Bardhi me një profesion jurist nuk e bën një gjë të tillë, i kërkon SPAK-ut një rihapje. A do mundet SPAK-u në një mungesë 10 vjeçare dhe duke parë vetëm ato dokumenta të provë që mund të jetë, a do mundet SPAK të dalë në një përfundim? Unë mendoj që pas 10 vitesh në një dosje shumë pak gjëra mund të gjesh, sepse 10 vite një dekadë është një dekadë edhe a duhet hapu. Çdo kush, çdo hetim i kërkuar në mënyrë publike në një formë të tillë, duke qenë se është dhe brenda ligjit, nuk ka problematik. Nuk ka problematik sepse është thjesht e pezulluar. Pra nuk kemi një kërkesë për rigjykim të çështjes apo është një dosje e pezulluar. Dakor, procedurën mund ta ridiskutojmë. Të dhënat e Bardhit apo deklarata e Ramës, ju duket më bindëse? Asnjëra as tjetra. Unë pres pakun. Ta rifillojnë e tim, dikush mund të akuzoj, dikush do mbrohet. Kjo është historia e të dy personave, por e ka të drejtën SPAK. Nëse ai nuk e hap, atëherë ne do vazhdojmë, sepse zoti Berisha në dekadën e fundit mund ta ketë përdorur këtë çështje me qindra herë, duke akuzuar drejt për drejt. Asnjëherë nuk është bërë në një lëvizje, qoftë sepse prokuroria mund ta nisi edhe një hetimin ose duhet ta nxjerrte dosjen nga pezullimi thjesht edhe për akuzat publike që bëheshin, sepse e ka në natyrën e saj dhe e kishte mundësi. Nuk e ka bërë asnjëherë, kjo është një çështje pezulluar. Pse vjen në këto momente askush po nuk mua për mua ja, ka pak rëndësi. Zoti Boçi, pse në këto momente zoti Boçi edhe këto momente tani e parashtrohet kolega edhe kolega Lala tha që keni kohë që keni këto. Unë mendoj që është një pyetje jo shumë e rëndësishme, klot, shumë pamjendime politike, është pyetje shumë periferike. E rëndësishme është që është i përfshirë i akuzuar, në këtë rast vllai i kryeministrit, dhe kërkesa ndaj SPAK-ut për të rihapur çështjen, sepse çështja nuk është hetuar, u parashtrua shumë mirë edhe nga paraforsit dhe nga Kloti, sikurse ka dhe elemente të tjera, sepse nuk është kërkuar rekurs që në shkallën e parë nga prokuroria, edhe nga në vendimin e apelit nuk ka rekurs, megjithëse është premtuar dhe shihet një marrje në themi përgdhelje të kësaj çështje nga ana prokurorisë. Pra këto janë indicie. Pasi filloni periferike apo jo, keni një përgjigje për pyetjen tonë pse tani? Edhe pse është periferike, po kam një përgjigje dhe po nisem nga disa elementë, nga elementët politik. Sigurisht, përgjatë karierës politike, politikanët kanë edhe fakte, kanë edhe dokumenta dhe presin në momentin më oportun për t'i shfaqur ato. Dhe më oportun? Oportun për kë? Oportun dhe për atë vëmendje. Oportun për të mirën publike, ja, pra, mendoj për të mirën publike. Për të mirën publike. Oportun për të mirën publike, sigurisht se është momenti dhe i marrin vëmendjes edhe një herë. Ta çoj deri në fund sepse parashtrimin po e bëj unë. Unë e thash fjalën dhe unë e sqaroj. Sepse nisem, po mirë, pra jo me detaje. Është i tillë sepse nuk është se ne e marrim faktin dhe e fshehim sepse kemi interesa tjera apo negociohet fakti. Për shembull, unë isem nga mënyra sjelljes së çdo politikani, por dhe personale. Dhe po e përafroj me një përvojë personale për të argumentuar edhe veprimin e zotit Bardhi. Pse është ky moment oportun për ju? Jo, mos na bëni një krasim tjetër, se flasim do krasim me veten time, po bëj politikan, unë politikan, pse nxorri tash dhe se nxorri më përpara. Po pse është oportun ky moment po? Për ta bërë më të vërtet, po nisem nga vetja ime. Sepse mos paraqyqoj dokumentat, mos paraqyqoj. Unë zotroj dokumenta shumë implikuese për inceneratorin e Elbasanit. I kam dhe po pres momentin me vëmendje më të madhe se ka ngjarje, është ky arrestim, se dhe unë dua që të ketë vëmendje dhe SPAK-u të ketë vëmendjen dhe deklarata të ketë vëmendjen mediatike. Zoti Boçi, pra, jo, interesi se publik, ju bani si opozitë. Interesi publik, dokumenta kompromentuese, jo, nëse opozita të lutem. Dgjoj, çështja kryesore është ose jo vllai i kryeministrit i përfshirë apo i lidhur me narkotrafikun. Çështja kryesore. Dhe po çështja puaj kryesore është nëse opozita ka bajtur në sirtarin e vet prova kompromentuese. Të lutem edhe një herë. Po pa bërë debat duhet jemi të ndeshëm me publikun. Dakor, këtu dalim pastaj tek pjesa. Nuk janë indicie dhe po bim dakord bashkë
që këm prova. Atëhere, qofse unë mbaj indicje, është drejta ime kur i shfaq ato, si pas asaj që parashtruat. Në mire, drejta juaj, në qofse, ja, një minut, pse është një minut tani se po flasë unë, s'po mle kush, tani të ludhem shumë. Mas po bëni 7 pyetje për një pyetje. Jemi dhe po sqaroj qëndrimin. Në qofse, plot, ju i quani prova, atëhere, ti quajnë prova dhe tani si... Po mirë, dhe ju, atëhere, mos të thoni në... Jo, mos thoni që Zoti Bardhi, atëhere, mos e... është një soj si një gazetar të ketë një skandal në do, dhe të vazhdoni logikën, që Zoti Bardhi kishte prova dhe i mbajti. Jo, nuk po vazhdojmë në logikën, keni 10 vjet që... Ti po thua që janë indicje, unë po them që janë fakte. Ta që kërë është debati më kotë që po bëjmë në kurin zoni Zoti Bardhi. Po atëre vendosi, atëre i gjykoj, ose i mori faktike, i mori dje dhe i nëzori zoni. Po që rësi ka dhe se po bëjmë një debat kotë. Ta që do vlesë flasë se unë të respektova të gjova më vëmondje, me gjithë të gjitha ato parashtrime, normale dhe unë i kam lexuar, se kam qenë interesuar, dhe jam dakord me gjitha ato parashtrime. Po duhet të jepni përgjigje edhe për këtë pyetje, se shumë thelbësore mendoj. Po është moment politik më shumë i rëndësishëm, dhe këtë moment politik e gjykon politikani, përderisa ju thoni që janë indicje, këto indicje, ai i jep në një moment që e gjykon që janë më të rëndësishme për interesin publik. Po mirë, ky është gjykimi jot, gjykimi im si edhe një herë gjykimi im si politikan, është që mos bashkoj shumë çështje. Okay. Dhe ti ndaj çështje pse domethën pas ka një mungesë logjike këtu. Logjika këtu është e plot, nuk është se ne. Jo, nuk ka një mungesë logjike, po s'ka mungesë logjike. Dhe ka një gjë. Nëse ne tentojmë ta fusim në këtë hulli debatin, atëherë nuk po themi asgjë për çështjen. Po bëjmë sikur po themi. Jo, nuk është vërtet. Po themi gjithë për çështjen, ne duhet vërtetojmë. Do të themi gjithë gjërat për çështjen. Ne duhet vërtetojmë pikërisht atë që është thënë aty, sepse jemi nga akuzat politike të 2014-s, sepse akuzat kanë qëndruar, nuk kanë qenë vetëm akuza politike, ka pasur dhe mediatike, investigative, dhe ka pasur në emisione të ndryshme. Unë thjesht kam cituar zonjën Anduena Labani, e cila thot në një emision, madje këtu është bërë emisioni, në News 24, 360 gradë mos gaboj, dhe përcakton që Zoti Rama është i përfshirë në dosjen Xhibraka, madje thot në atë emision që kjo ka qenë një çështje diskutuar midis kryeministrit Rama dhe kancelares Merkel. Se kjo është akoma më bombastike, por është anashkaluar sa e vërtet është në shpinën apo sqetullat në shpatullat e gazetarës që ajo ta vërtetoj, nuk është në shpatullat e mia që ta vërtetoj. Mos rri mes deklaratash, se edhe Bardhi doli dhe tha disa deklarata politike, nga deklaratat politike, fal, kemi kaluar tek paraqitja e fakteve dhe indicieve. Pra nuk ka vetëm indicie, se paraqitja e udhëtimeve me një makinë dhe një makinë që është përdorur nga trafikantët, për mua është fakt, nuk është indicie. Indicie dikush është indicie. Po pra, indicie, indicie, indicie e dikush është. Indicie është. Nëse ka ndodhur hetim si saktë si Bardhi. Indicie është kur ka koincidencë datash. Dalja e makinës në momentin që vinë kolumbianët dhe kthimi i tyre të nesërmen. Indicie është që në momentin që Xhixha kërkon të largohet me të njëjtën makinë. Pra to janë indicie. Ndërsa faktet janë dokumentare, janë marrë nga sistemi Teams. Janë për të vërtetuar që kjo makinë është përdorur në bashkëpunim nga disa njerëz njëkohësisht për një qëllim të caktuar, sepse tre veta e kanë përdorur për qëllimet e tyre dhe po këtë makinë një person e ka përdorur jo për qëllimet e këtyre tre vetave apo për qëllimet e përbashkëta dhe këtë fakt duhet sigurisht dhe fakte sqarohen sepse ndërlidhen me njëra tjetrën dhe këto janë fakte që duhet të ndërlidhen në hetim. Nuk mund themi që këto nuk janë fakte, këto janë fakte treja që duhet të shoqërohen brenda dosjes me hapjen e një hetimi. Atë ka kërkuar Zoti Bardhi në mënyrë të drejtë për drejtë dhe s'ka bërë asgjë më shumë se sa kaq. Dhe kjo për të zbuluar pikërisht të vërtetën dhe këtu nuk ka paragjykime. Përderisa në të gjitha parashtrimet ne themi që janë të gjitha kushtet që kjo dosje nuk ka njerëz që kanë paragjykime, do t'i pranonin dhe paragjykimet. Nuk është hetuar e plot sepse ka ndodhur një gjë e tillë, ka ndodhur të gjitha i parashtroi Kloti. Atëherë pse të vonohemi? Spaku ta marri dosjen bashkë me faktet dhe indicjet e paraqitura nga Zoti Bardhi dhe të hapet tim në krah. Dhe çështja e vonuar deri tani e dhënies drejtësisë apo e reagimeve. Sigurisht, reagimet janë ndryshme, janë dhe të karakterit emocional
Dhe unë i kuptoj shumë mirë dhe reagimet kur prekët ajo pjesa e familjes e tjere tjere. Por çdo njeri është para drejtësisë. Sikurse në gjithë te studio, kur binte rasti i Zotit Berisha, gjithë thonin në opinionet e tyre, jo, mos marri si penges faktin e të qenurit deputet, por ti drejtohet drejtësisë. Po edhe tani të dalim tek ajo. Po këtu për ti drejtohet drejtësisë. Po duhet të jepi përgjigje dhe këtë pyetje tjetër. Se jemi në këtë histori, po të lutem. Zoti Boçi se nuk dua të bëj debate këtu delja e zezë. Zoti Bardhi, jo janë të dyja këto historisë, sepse kalimi 10 vjet nga 2016-a. Çfarë vendos tani mori fakti? Po këtë duhet na sqarojë, që këtë dokumente kam siguruar tani dhe tani po bëj publik. Kaq e thjeshtë. Nëse e ka marr dje dhe ta e ka publikuar sot, shumë mirë bën prokuroria le ta hetojë. Unë nuk kisha pjesë konferencës për shtyp, sepse nuk mundon çështjet e politikës. Problemi është që të tjerë ka ja bën. Nëse do ta sqarojë, sigurisht që thelbi i kësaj historie është kemi një vëllat kryeministrit të lidhur me narkotrafikantët. Unë që në krye të erës sa që ka indicie të mjaftueshme për ta rihapur jetimin. Po mirë, pse duhet të mbetemi tek fakti që Zoti Bardhi e paraqitë tani. Që nëse vaji kryeministri gazetar do të thotë për jetimin që është i lidhur me narkotrafikun. Mos e bën kështu zhurmë. Sigurisht që këtu pastaj kanë të narkoshteti. Tani themi të njëjtën gjë. Po duhet të shajmë këtë pyetjen që ne kemi. Tjetrin flasi. Po do të thonë se Rova dhe po them, përderisa është vetë Zoti Bardhi që mund ta japë sqarimin, unë thash parashikimin tim politik, si politikan, dhe fakti. Zoti Bardhi vetë ka deklaruar pse vonoi. Po ne të themi, pse vonoi, pse do bëj një konferencë, do ta them, do da. Pse çfarë ka në këtë vonesë, ka ndonjë intrigë politike të madhe? Dyshimet janë. Po shiqur që erdhi fakti. Dyshimet janë. Po mirë, merrim hapet e timi dhe merrim edhe me këtë pjesë. Dyshimet janë, ju e keni mbajtur aty, ne tani po e përdorni se si gjendet në një moment të saktuar. I themi Zoti Bardhi, do të thonë që pse e ka dhënë. Zoti Bardhi e pas ka përdorur ose dikush tjetër përdor një fakt. Jo, kuptojmë faktin ka qenë dosje, nuk se e gjeti Zoti Bardhi. Jo, ka qenë dosje, jo, do të thonë ajo një ai dokument është një dosje, faktet janë shtuar të thënat nga sistemi Teams, mos e themi atë që kanë qenë thjesht në dosje. Në dosje janë ato që citoi Klot, shumë qartasi, faktet e reja sjellin edhe pjesën e domosdoshmërisë së hapjes së timit dhe kjo është gjëja më e rëndësishme, gjëja më kryesore. Konsiderata për çfarë ka ndodhur dhe a duhet rihapur këtë dosje? Po në planin në planin e përgjithshëm në kushtet kur vjet në diskutim një pozicion moral i një pjesëtari të familjes së kryeministrit, padyshim që kjo merr ndjeshmëri të lartë publike. Jo vetëm ndjeshmëri të lartë publike, por de facto e vë para një përgjegjësie të drejtë për drejtë. Reagimi që ka bërë vllai i kryeministrit është i pamjaftueshëm në pikpamjen e ndriçimit të së vërtetës. Por them të drejtën, duke lexuar me vëmendje tekstin e tij, kam përshtypjen se e ka bërë qëllimisht këtë gjë për mos ta mbivlerësuar dhe aq më tepër për mos rënë pre e agjendës që kërkon të sjellë opozita në marrëdhënie me luftën politike që zhvillohet përballë shumicës dhe në mënyrë të veçantë me kryeministrin. Ka një gjë që është shumë evidente. Konservimi i dosjes nga ana opozitës për një kohë të pacaktuar dhe për ta sjellë në një kontekst aktual të betejës. Sepse sipas të gjitha gjasave kam shumë se gati 2 muaj që e ka përmend Zoti Bardhi këtë gjë, të paktën si indicie, madje ka pasur një replikë të pjeshme me kryeministrin, duke i lënë të nënkuptoj publikisht që shikoj se unë kam një dosje që do provohet që etj. Këto janë në fakt elemente të luftës politike, dhe kjo është lehtësisht e komentueshme, nuk ka ndonjë gjë të re këtu. Nga ana tjetër ne po flasim nga pikpamja juridike për një proces i cili de facto ka kaluar nga kalendat e drejtësisë. Domethënë është te kaluar si kohë, është e asaj kohë kaq të 2014-ën ka nisur, ajo ka zgjatur me personazhet që kanë qenë të implikuar edhe të përfolur. Ka zgjatur një periudhë kohë shumë të gjatë. Tashmë është ndriçuar me dy elementë, që është elementi i Timsit që thot edhe Zoti Boçi dhe janë edhe elemente tjera që identifikohet në pikpamjen, le të themi publike, imazhi real i vllait të kryeministrit dhe targa e automjetit që është kaluar. Po këto mbeten tani kërkohet dhe me drejt kolegët e kronikës të thonë që këto janë indicie për të hapur një proces për ta rihapur. Unë nuk e shikoj, sepse çdo dosje që kalon prej politikës për t'ju servirur pasaj drejtësisë në Shqipëri ka pas
fat jo fort të këndshëm, në kuptimin që nuk është ndjekur procesi. Shumë pak. Dakor, pavarësisht se si kanë vajtur, duhet hapur Aleksandër, po pse çështja e inceneratorëve, nuk ishte një çështje politike dhe kaloi në një çështje juridike. Çështja e inceneratorëve e hapën media, jo, nuk e hapën media fare, e kanë hapur media, jo, nuk e hapën. E kanë hapur media dhe mos ja do të merrni këtë atribut se kjo është edhe një tjetër, unë ta flas me përgjegjësi. Po vjen keq që e thoni kështu sepse edhe Klot edhe për sy më vjen keq sepse un kam qenë pjesa e atij, po e parlamentit dhe i pari që është miratuar. Këtë gjithë që vini shtyrë procesin ju, po më pëtëm kush e ka hapur. Dhe njërë, për të hapur, ishte, kush e ka hapur. Për të hapur, mos e kemi bërë debat në parlament. Edhe njërë, nuk e kanë hapur media, e ka hapur Partia Demokratike. Po kemi qenë në parlament, si debat publik dhe politik, e ka hapur Partia Demokratike dhe lëse i amadjene. Ma, jo, për qenë korekt, për qenë korekt dhe po ta jap pun korektin. Kalzimet e para i ka bërë zonja ty e madhe. Debati i parë. Ose të një, se ju merë një kujtesën time, që e kam aty reale dhe interpretoni si kujtesën tuaj. Unë po them, debatin e parë kemi bërë ne për leje mjetisore që ka dalë 4 muaj me vënesë për inceneratorin e Elbasanit. Dhe është bërë takimi i parë në Elbasan me njerëz të mjedisit e organizuar nga zoti Mantesi për çështjen e inceneratorit të Elbasanit dhe pastaj u bë çështje e gazetave u mor Artani me këtë çështje jo e kanë gjatë po jo pra denoncimi është një çështje politike denoncimi politike publik për inceneratorin nga media nga politika të gjitha akuzat politike që ka thënë PD-ja janë vërtetuar dhe kanë qenë çështje hetimore dhe kanë marrë edhe dënime jo dënimin e duhur por faktet janë provuar dhe thua shtë argument që kur vjen nga politika, kjo s'ka përfundim të mirë, kjo është, po mirë, atëherë, se binin atë interesin e madh që pse zoti Bardhi e nxori tani, kur politika s'pas ka këtë lloj rrugë dhe rëndësie, këtë lloj abdese në deklaratat, në deklaratat, duhet sa i thoni ju, po ju thoni që s'ka rëndësie, sepse që është dhe njësme nga politika nuk ka rëndësie, sepse binin e kontratit me vetën tuaj. Eni, kur denoncoj Dritan Zagani atë Audin 003 GB, shumë njerëz filluan, ky është një oficer inkriminuar, e morën arrestuan, e dërguan në spitalin e Burgut. Çfarë nuk thanë, çfarë nuk bënë, dënuan e përfundimisht doli që Zagani kishte drejt. Me gjithë problematikat që mund të kishte, unë nuk dua të hy. Tani mua më mjafton vetëm ky vendim i gjykatës për të parë edhe për të kuptuar që patjetër kjo çështja ka nevojë të hetohet. Për shkakun ndër të tjera gjykata thotë, s'po i hymë gjatë, sepse shumë teknike, po të ndalem të kjo automjeti për cilin e diskutojmë, se kjo është gjithë themi, gjithë themra Akilit. Pra një automjet ku ka udhëtuar vllai i kryeministrit, i cili mund tjetë tërsisht i pafajshëm dhe mund tjetë tërsisht i pa implikuar. Me gjitha të, ngrej hymë dishimi përsa kohë gjukata e ka cituar atëherë. Pak më vonë, kjo mjet u larguan nga sheshi i palateve në rrugën, në drejtim të rrugës Mihail Grameno. Në orën 15:50 në sheshin e pallateve u fut mjeti Foristrat me targa AA653DM me drejtues personin e moshës 45 vjeç me flokë të shkurtra. Në orën 16:35 nga sheshi i pallateve doli mjeti Foristrat me targa TR5153T me drejtues Sajmirin, nënkupton të pandehurin Sajmir Batku i dënuar, i cili ndaloi te kryqëzimi i porcelanit ku u takua me dy persona dhe më pas u kthye në vend parkimin e mëparshëm. Në orën 17:55, mjeti Volvo ndodhi i parkuar në rrugën Komuna e Parisit, ndërsa Ermal Hoxha, ish nipi ish diktatorit Enver Hoxha, në ambientet e brendshme në lokal X. Në orën 18:07, pra lokal shkoi mjeti Volkswagen Sharon i drejtuar nga Ilir Hiseni, një tjetër i pandehur, me një person të moshës 30 vjeç. Të dy automjetet u parkuan pranë lokalit dhe mjeti Foristrat me targë A0810KM dhe Range Rover me targa A653DM me drejtues Gentianin, që është Gentian Gjonaj, i dyshuar. Të dy drejtuesit u futën në lokalin ku ndodhej Ermal Hoxha. Pra, të gjitha këto detaje, po ta shikosh me kujdes, ajo që farë të bije në sy është fakti që të gjithë drejtuesit automjeteve, të gjithë personat identifikohen me emër. I vetmi person që mbetet për të sqaruar nga prokuroria është ose jo Olsi Rama, është ky personi që vjen me këtë automjetin AA653DM. Pra ky është automjeti që thot këtu zbret një person rreth 45 vjeç me flokë të shkurtra, i jepen karakteristika trupore, por është i vetmi person në gjithë morinë të gjithë personazheve aty. Për Sajmiri është Gentiani, është Ermali, është Iliri e tjerë, pra gjithë të pandehurit, i vetmi që nuk identifikohet në të gjithë vendimin e gjykatës, po ta shikosh, është ky personi rreth 45 vjeç. Unë nuk dua të shkoj më tej sepse i takon prokurorisë sot dhe ne e dim shumë mirë që pezullimi i një çështje
vendoset kur nuk ka asnjë mundësi për ta identifikuar personin, por ligji thotë në momentin që del një provë, sado rrethanore qoftë ajo ose një indicie, sado rrethanore është ajo, mund ta vërë në lëvizje dosjen hetimore. Çka do të thotë që mjafton ky timsi që duhet përgjegjësinë ta mbajë zoti Bardhi ose është ose jo i saktë se ai një ka atë dokument, ne nuk e provojmë dot në mënyrë të pavarur, por prokuroria ka mundësinë ta provojë. Dhe ty dhe shikoj se ne kemi edhe një problematik tjetër dhe këtë se thot askush. Tani në sistemin tim s'është ndërhyrë. Dhe të dhënat, nuk e di çfarë ka ndodhur me ta, mund të jenë transformuar, mund të përdoren për qëllime shantazhi, nuk e di, domethënë, historia e sistemit tim s'është një histori tërësisht kriminale. Unë dy ditë më parë mora vesh që në fakt prokuroria e posaçme kishte kryer një akt ekspertimi në lidhje me ndërhyrjen në sistemin tim. Mbi bazën e një kërkese të bërë nga Prokuroria e Tiranës, e cila ishte në pamundësi teknike dhe laboratorike për ta kryer, pra nuk i kishte mundësitë potenciale, dhe çfarë kishte ndodhur me mbështetjen e ekspertëve të SPAK-ut dhe mbikëqyrjen e vëzhguesve amerikan, ishte kryer një akt ekspertimi, çka do të thotë aty mund dalin shumë të dhëna të tjera, të cilat mund të shërbejnë jo vetëm këtij hetimi, por edhe hetime të tjera. Pra ne duhet të qëndrojmë këtu. Por ama do i dhëm përgjigje dhe asaj pjesës së dytë, pse opozita në këto momente? Përgjigje të cilën nuk do ta kemi. Jo, për këtë të tim, opozita besoi është edhe pjesë e kërkesës për komision parlamentar. Lëboja më kërë fjallën, e kuptova mirë? Ja, jo, një sjarim në të vogë. Ja, një minutë se më kërë fjallën Lëbonja dhe kthehem dhe duhet ta mbyll këtë pjesë. Po, Lëbonja? Po, shiko, çështja se doli tani, ju lutem re, pak zërin, ka rëndësi, mendoj unë. Nuk ka rëndësi për çështjen, po ka rëndësi për intrigat politike që luhen në Shqipëri, mendoj unë. Sipas me, nuk ka asnjë arsye opozita që ta mbajtë të fshehur sikur ti kishte këto provat e timsit. Këto kanë ardhur vonë në duart e këtij. Nuk është mbajtur, domethënë, nuk besoj se mund të akuzojmë opozitën, themi këta janë bashkëpunëtorë dhe prandaj nuk e kanë nxjerr këtë sepse ju del dhe ndonjë gjë vet. Jo. U përmend Sali Berisha që e ka përmendur sa herë, sikur ti kishte prova, do e kishte nxjerr atëherë dhe do vazhdonin me ato provat vazhdimisht. Unë gjykoj që këto provat e fundit kanë dalë së fundi. Kush i kanë nxjerr është e rëndësishme. A sigurisht Bardhi nuk ka pse ti thot, por ne kemi drejt të ngrëmë hipoteza. Për shembull, një nga hipoteza që s'po e them se më vjen mua në mendje, po që më ka ardhur në mendje, lidhet pikërisht me ato arrestimet e tjera që kanë ndodhur po sot. Se këtu flitet për dy grupe të organizuara kriminale, jo një tani. Njëri është në bashki, tjetri është në kryeministri, që si që ndodhë shpesher me banditët, futen edhe në konflikte, për arsye të ndryshme. Kështu që mund një hipotezë mund tjetë që burimi mund tjetë nga brënda bandës madhe. Për shemë, e ngresi hipotezë. Ka një skenar konspirativ. Po e ngresi hipotezë. Në që se dorim dhe këtu, ka më shumë se një, dy banda kriminale, ka tre, ka katër. Unë, tashti, unë nuk po ngmere me tjerat. Unë ka e kam thënë me ko, më mirë tre bandës. Se duhet një ish minister i brëndshëm, një personaj tjetër, mund ta ketë një... Po, do më thënë, e, nga një anë, na intereson kjo. Pse kam thënë, po të kam thënë unë më mirë tre banda se i bandë. Sepse me tre banda dalin ca të vërtetë. Ndërsa kur kontrollohet i gjithë vëndi nga një bande vetme, nuk kam asë një shpresë për të vërtetën. Pra më mirë që janë për shumë banda. Se janë grupe interesit ndryshme që nga kjo luftë e këtyre dhe demokracia. Kështu ka pra grupe interesit ndryshme që luftojnë për interesit e tyre dhe pak nga pak vën regull për të normalizuar interesat dhe një prostisht për mos i shkelur në kufi njëri tjetrit. Shukash, ne nuk i kemi grupe interesit pastra, i kemi banda, por sfida jonë është që nga banda të bëhen artikë, jo që këto e vetëm një bande madhe edhe të mos kemi asë shantë tjetër të kemi të vërtetën. Kështu që fakti që ka dalë kjo e vërtet, ato që ka dalë është pozitive për mua.
Okej, në fakt unë doja të pyesja Klodin edhe për arrestimet. E sot me kishin përgatitur edhe një material. Në për sistemin tim, jo, është interesante për pjesën që po themi, për manipulimin e dhënave, sepse sistemi tim, paktën dy herë të fundit, është sulmuar gjoja nga hakerat iranian, që ishte debati në parlament, dhe tani që u morën të dhënat që është e vërtetë. Në rastin e parë, sistemi tim është autonom dhe nuk mund të goditesh, por kishte tentativa sigurisht për fshirë dhënat. Por ekziston dhe një fakt tjetër që ka backup të dhënave sistemit Teams në organet listë batuese të vendeve partnerë. Nuk është kaq e thjeshtë, domethënë që mos ekzistojnë këto fakte. Do t'ja vetëm 3-4 minuta kësaj pjese. Janë paraqitur me vërtetësi nga drejtorët e Bashkisë së Tiranës, arrestohen, ta shohim materialin, këto 2-3 pyetje se më duhet kalojnë në pjesën tjetër pasoj, ta shohim materialin në emisionin, se nuk kalohet kjo çështje kaq thjesht. Megjithatë, jo, kjo çështje nuk kalohet kaq thjesht. Megjithatë, do të përgjigjem atyre 3 pyetjeve, se Lubonja foli për banda, unë në fakt i quaj organizata strukturuara. Ju mirë keni, po unë kam një çështje tjetër që cilën do duhet po. Po tash koha televizive do ndahet e barabartë për të gjitha çështjet. Megjithatë, do përpiqem. E barabartë është sikur ta kisha mbyllur pikërisht në këtë moment. Nëse ke një koment për atë që tha Lubonja, thuaj e shpejt, mos të ngelet më radhë. Ne kemi materialin që të shpjegojë edhe lidhje me arrestimin. Okej, tash shohim materialin.